Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirplotit. Përshëndetje shikues dhe dëgjues të emisionit të radio televizionit Drita e Kuranit, do të flasim sot për një temë shumë të rëndësishme, do të flasim pikërisht për drejtimin e familjes. Pikë së pari me lejen të përshëndesim përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Mjedisi familjar ka po aq nevojë për dashurinë njerëzore të gruas dhe ndjenjave të saj shpirtërore, sa ka nevojë për fuqinë, vendosmërinë, planin, kontrollin dhe drejtimin e burrit. Duke pasur parasysh se këto cilësi janë më të theksuara në karakterin e burrit, Islami i ka dhënë këtij të fundit të drejtën e drejtimit të familjes. Kuptohet se dhe familja, si çdo organizat, bashkësi e tjerë, në shoqëri ka nevojë për një drejtues. Në qoftë se burri nuk arrin të marrë përsipër këtë drejtim, ose drejton keq, atëherë kemi të bëjmë me prishjen e rregullit dhe rendit të përgjithshëm brenda familjes. Këtu duhet pasur parasysh dy pika kryesore. E para, burri duhet të vendosë drejtimin e familjes në krye të programit të tij dhe të mos e anashkalojë apo të nënvlerësojë atë. Disa burra mendojnë se detyra e tyre vetme është sigurimi të ardhurat familjare dhe me kaq mbyllet edhe dosjet e detyrave të tyre familjare. Pra, duke qartë se të tillë burra nuk janë të informuar aq sa duhet për detyrat familjare, duke u bërë bisht pjesës më të madhe të detyrimeve të tyre. Në këtë mënyrë, nuk janë gjë tjetër veç se të huajnë në shtëpinë e tyre. Padyshim që këta tipa burrash nuk veprojnë siç duhet me drejtimin e familjeve. Prandaj theksojnë edhe një herë se familja aq sa ka nevojë për gruan, po aq ka nevojë edhe për burrin dhe asnjëri nuk e zëvendëson tjetrin. Dhe pika e dytë, nuk duhet ngatëruar drejtimi i familjes me ligjin e më të fortit, pra dhunën. Kjo gjë jo vetëm që nuk ka kuptimin e drejtimit, por e kufizon dhe pengon familjen nga lumturia e vërtetë e saj, duke futur grindje dhe mosmarrëveshje midis çiftit. Në këtë kontekst, edhe pikpamja qiellore e përball njeriu me rezultate dhe përfundime të rënda. Thuhet se një herë, kur vdiq njëri nga bashkëkohësit e profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, vetë profeti mori pjesë në ceremoninë e tij mortore. Nëna e të tjerit, kur pa profetin midis të tjerëve në lutjen e saj, drejtuar djalit të saj të vdekur, tha: "Lumë si ti që shkove në xhenet", ndërsa profeti u shpreh: "Qetësoni dhe mos flisni me bindje të plotë në punën e Zotit, sepse djali juaj tashmë është në vuajtje dhe në presion të plotë." Të pranishmit u befasuan nga këto fjalë dhe pyetën profetin për arsyen. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u përgjigj: "Ai sillej keq me familjen e tij." Kurani famlart i fton të gjithë burrat që të jenë të sjellshëm, gjakftohet në familjet e tyre dhe gjithashtu u ka dhënë urdhër që të jenë të sjellshëm me bashkëshortët e tyre. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, për këtë është shprehur: "Më i miri nga ju është ai që është më i miri për familjen e tij, dhe unë jam më i mirë se ju për familjen time." Njerëzit që e vlerësojnë gruan do të nderohen dhe ata që e poshtrojnë atë do të poshtërohen përfundimisht. Në qoftë se gruaja ose burri e keq trajtojnë bashkëshortin e vet, Zoti atij nuk ja pranon namazin dhe asnjë veprim tjetër të mirë të tij derisa t'i kthejë gëzimin bashkëshortit apo bashkëshortës. Burri duhet të këshillohet me bashkëshortën e vet, sidomos për problemet që kanë të bëjnë me të. Nga ana tjetër, gruaja duhet të pranojë udhëheqjen e burrit dhe me bindje dhe me mundësitë e saj, duhet ta ndihmojë bashkëshortin për ta drejtuar më mirë familjen. Por sidoqoftë, duhet të ketë parasysh se asnjë lloj shoqërie, organizate, bashkësia, grupimi, ku edhe familja nuk bën përjashtime nga këto, nuk drejtohet dot pa një drejtor ose përgjegjës që të tjerët ta dëgjojnë ose t'i binden fjalëve të tij. Familjet ku roli i përgjegjësisë së burrit është i dobët, përballen me probleme të shumta. Në këtë kontekst, Islami rregullat e tij mbështeten mbi bazën e karakterit dhe krijimit të njeriut. Në sistemin familjar, drejtimi i familjes ja ka besuar burrit, ku të tjerët me bindje dhe me bashkëpunimin e tyre e ndihmojnë në këtë drejtim. Në këtë mënyrë është bërë shpërndarje e detyrave dhe të drejtave me qëllim që drejtimi i familjes të jetë më i përkryer dhe asnjë prej tyre të mos ketë përparësi ndaj tjetrit.
do të flasim pak edhe për bashkëpunimin në familje. Nuk ka dyshim që mirëkuptimi dhe bashkëpunimi është themeli i bashkëjetesës familjare. Bashkëpunimi mund të jetë në forma të ndryshme sipas gjendjes së familjes. Në disa familje, gruaja nuk ka aktivitet jashtë shtëpisë dhe në këtë mënyrë përpiqet që të jetë pjesëmarrëse dhe partnerja kryesore në punët brenda shtëpisë, duke krijuar mundësi më të mëdha burrit në aktivitetin jashtë shtëpisë. Për të siguruar të ardhët e familjes, ndërsa në familje të tjera ku gratë zotërojnë profesione të ndryshme dhe kanë aktivitete jashtë shtëpisë, u ngjelet me pak kohë për problemet brenda shtëpisë. Në këto raste, është domosdoshme ndihma e burrit që të plotësojë ky boshllok i krijuar në familje. Pra, mund të ndodhë që në një familje, për arsye të kushteve ekonomike të veçanta, burrit i duhet të shpenzojë më tepër kohë në aktivitetet e tij jashtë shtëpisë për të siguruar ekonominë e familjes dhe është e natyrshme që të mbetet pak kohë për problemet e brendshme të familjes, por me sakrificat e bashkëshortës, në këtë pikë ky boshllok mund të plotësohet më së miri. Sidoqoftë, në rregullat islame, aktiviteti i burrit ose i gruas në problemet e brendshme familjare ka vlera të mëdha shpirtërore dhe si tillë do të shpërblehet. Pikërisht për këtë, profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: në qoftë se gruaja brenda shtëpisë do të punojë si burr, atëherë Zoti i Madhëruar do të vendosë mirësinë e tij mbi të dhe në qoftë se Zoti vendos mirësinë e tij mbi të, do të thotë që ky njeriu është i sigurt nga tortura e xhenemit. Ndërsa Imam Aliu shprehet i tillë: për aktivitetin e burrit brenda familjes e përqet si falje të gjunave të mëdha të tij. Nga këto fjalë kuptojmë se sistemi familjar duhet të bazohet në sakrificat dhe shërbimet reciproke, ku këto të fundit janë funksioni i sinqeritetit dhe dashurisë për njëri tjetrin. Jeta e profetëve, gjithashtu edhe imamëve, është një shembull i përkryer i këtij problemi, sepse ata, përveç punëve dhe aktiviteteve të rënda shoqërore dhe për problemet e brendshme, ata gjenin kohë edhe të rregullonin problemet dhe punët e familjes së tyre. Një pikë më rëndësi të madhe për këtë problem është falënderimi i partnerëve ndaj njëri tjetrit për sakrificat dhe shërbimet që janë kryer. Mosvlerësimi dhe mosfalënderimi nga tjetri konsiderohet si sjellje e shëmtuar që shkakton lindjen e urrëties. Por cili është roli i edukimit të njëri tjetrit tek çifti? Gruaja dhe burri janë të pajisur me veçori të ndryshme fizike dhe psikologjike, për arsye të forcimit të lidhjes së tyre, të ndarjes më të përshtatshme të detyrave dhe të drejtave. Në këtë kontekst, burrin dhe gruan mund t'i përkufizojmë si plotësues të njëri tjetrit, ku në plotësimin e tyre ka nevojë për njëri tjetrin. Duke qenë se në një rrjedh sinqeriteti në familje, secili mund të përfitojë nga virtytet dhe investimet shpirtërore të tjetrit dhe t'i vendosë ato në shërbim të përsosur së vet. Dashuria e brendshme te gruaja dhe ndjenjat e saj të zhvilluara në këtë dimension mund të jenë faktor për pastrimin e shpirtit të burrit dhe për forcimin e dimensionit të dashurisë në karakterin e tij. Dhe anasjelltas, gruaja mund të ndikohet nga qëndrueshmëria shpirtërore e burrit dhe forca e tij logjike që të stabilizojë lëkundit e veta shpirtërore dhe të modifikojë karakterin e saj në favor të qëndrueshmërisë së personalitetit të saj, i cili është i paqëndrueshëm në kësaj të ndjenjave të forta të dashurisë që ekziston tek gruaja. Në familje që kanë themele të shëndosha dhe që drejtojnë mbi bazën e poshtit të së vërtetës dhe të virtytit, burri dhe gruaja janë faktorë të përsosurisë dhe të lumturisë së njëri tjetrit. Në këto familje, bashkëpunimi i sinqert duket qartë jo vetëm në problemet e brendshme, por në të gjitha çështjet ku secili lumturinë e tij e kërkon te tjetri. Kushti më i rëndësishëm për vazhdimin e sinqeritetit, cili është dhe zbulojmë së bashku. Kushti më i rëndësishëm i familjes, që dallon atë nga shoqëria civile, është se në familje qeveris dashuria dhe sinqeriteti. Pra në qoftë se në shoqërinë civile qeverisin dhe mbretërojnë ligjet në familje, ato do të ishin dashuria për njëri tjetrin, sinqeriteti dhe falja njerëzore, një pikë shumë e rëndësishme kjo. Është e nevojshme të rikujtohet se lidhjet njerëzore janë të ndërtuara mbi bazën e vetive të veçanta, ku pakujdesia më e vogël mund të krijojë dëm të mëdha. Pra me fjalë të tjera, krijimi i sinqeritetit në një lidhje shpirtërore nuk është gjë e lehtë, por vazhdimësia dhe mbajtja e gjallë e kësaj lidhjeje është akoma edhe më vështirë dhe kërkon kujdes më të madh.
ato që shkaktojnë shkatërimin e lidhjes dhe i largojnë zemrat nga njëri tjetri, padyshim që janë problemet që lindin si rezultat i preferencave dhe i shijeve të ndryshme ose i pakujdesive dhe i pavëmendjes. Njerëzit që kanë në dijeni për vlerat e sinqeritetit nuk janë kur të gatshëm që për arsye boshe dhe të pavlera ta shkatërrojnë këtë virtyt, por gjithmonë përpiqen që duke falur të shmangin rrezikun e zhdukjes së sinqeritetit dhe bashkë me të edhe lidhjen shpirtërore. Diçka që duhet pasur parasysh këtu është se asnjëri dhe asnjëherë dy njerëz nuk janë të ngjashëm në të gjitha drejtimet dhe si rezultat i kësaj do të kemi ndryshim në preferencat dhe shijet e tyre, të shoqëruara dhe me mendime dhe pikpamje të ndryshme. Përveç kësaj, askush nuk është njëri i pastër fare nga gjunahet. Të gjithë jemi të gabueshëm dhe duhet të mendojmë se si ti eliminojmë gjunahet. Prandaj, mendimi se ekziston ndonjë njeri i ngjashëm me ne në të gjitha drejtimet është praktikisht i gabuar. Pra, duhet që në lidhjet njerëzore dhe ato familjare në veçanti, me anë të faljeve dhe të kompromisit të përpiqemi t'i forcojmë dhe asnjëherë të mos krijojmë ftoje për arsye të mendimeve jo të logjikshme, kokëforcisë, kapriçove dhe të tjera të ngjashme me këto. Mjedisi familjar është mjedis i shenjtë, ku secili, pra burri dhe gruaja, do të ndihmojnë njëri tjetrin dhe veten në eliminimin e problemeve të ndryshme që mund të kenë. Rruga më e vështirë në këtë drejtim për të dy është falja e gabimeve të tjetrit, duke ndihmuar atë në ndreqjen e tyre. Së fundmi, në mënyrë që lidhja shpirtërore të thellohet dal nga dal, duhet të krijohet lumturia dhe gëzimi i tjetrit. Të dashur shikues dhe teleshikues të emisionit pikërisht në rolin e edukimit çiftit tek njëri tjetri apo drejtimi i familjes, kemi mbritur në fund, por duke lutur Zotin e Madhëruar që ne të kemi një familje të shëndosh, të përmbajmë disa pika të cilat ne i përmendëm. Duke u lënë në mëshirat e Madhe të Zotit, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhe bashkë miru ta pofshim.